Përshëndetje. Receta e ditës së sotme do jetë një kek me mjalt dhe me fiq. Meqë është fund sezoni I fiqve, mendova të sillja për ju kekun me fiq. Për këtë recetë do përdorim këto përbërës: 300 g miell, 2 vezë, 150 g sheqer, do përdorim 150 ml ujë, 100 g mjalt, fiq, arë muskat, bustin vanilje, pak ginger dhe këtu kam një lug çaj me sot buke. Filloj me përgatitjen. Në fillim me mikser do rajm 2 vezët, mjaltin dhe sheqerin. Në tas syem 2 vezët. Shtojmë 150 g sheqer. Do shtojmë dhe gati 100 g me mjalt. Pazuash 300 g shë. Kaq është e mjaftueshme. Të gjitha së bashku do t'i rajmë derisa të bëhet një masë homogjene për gati 5-6 minuta. Pasi I rajmë përbërësit, shikojmë që masa u ndryshoi ngjyrë, u zbardh. Tani do fillojmë me përbërësit e tjerë. Nuk do punojmë me rras elektrik, po do punojmë me dorë. Këtu kam miellin, këtu kam një lugë çaji me plur pjekës. Të ta përzijim njërë me dorë, miellin më pare kam situr. Është në gjendje të mirë. Tani do shtojmë 150 ml ujë. Do t'i përzijim. Dhe pak nga pak do fillojmë të shtojmë miellin. Pasi e përzijem gjithë masën e miellit, shtojmë përbërësit e tjerë. Këtu kemi një bustin vanilje. Do t'i grim pak arë muskat. Do t'i jedhim pak plur gingerin. I bëjmë edhe përzierjen e këtyre përbërësve dhe më pas do ta vendosim në tavë. Pasi përgatitëm masën e brumit, do ta shtrojmë në tavë. Tavën më parë kemi lyer me vaj dhe spërkatur me miell. Brumi është një brumi plot. Pasi e vendosëm gjithë masën e brumit në tavë, I japim një të shkundur që mos të ketë boshllëqe dhe fillojmë me rregullimin me fiq. Fiqi do t'i pastrojmë nga fundi dhe do t'i hapim në mes. Ndodhin edhe këto. Kështu do fillojmë radhë në gjithë tavën. Përfundua me fisht. Tani do ta përkatim me pak sheqer plur që të marrim pjesa e fiqve dhe të bëhen me ngjyrë të kuqe. Të karamelizohen fisht. Do ta vendosim në pjekje për 45 minuta në temperaturën 180 gradë. Në këtë moment unë e kam ndezur furrën dhe furra është e nxehtë. E vendosim për të pjekur.
pasi e poqëm kekun në një temperaturë 180 grad për 45 minuta, keku është në këtë gjendje. E kthejmë nga ana tjetër. Në gjendje shumë të mirë. Sipër do t'i hedhim pak sheqer plur. Dhe më shumë tek pjesa e fiqeve. Është tepër I butë. Është në këtë gjendje. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Kek me fiq dhe mjalt. Faleminderit që më ndiqni.